Unë jam Tereza Gega, e qenës artizanatit Zadrima, që për 27 vitve ka funksionu me gra dhe vajza treja dhe gjithmonë ka qenë në rritje. Kjo është punime me tezja, punime që nise nga gjitha llojet e punime që punojnë gratë. Kjo ka funksionu në një ambient në kanë dhënë Karitasi, edhe këtu i stilojmë edhe i shesim. Prodhojmë çanta, portofola, prodhojmë mulesa tavolinash, prodhojmë perde, mulesa kërvati, nga gjitha llojet e punimeve që bëhen punime me dorë, dhe veshje për vajza dhe për gra, kina bua dhe veshje për prifta. Dhe këto gjithmonë ka kënë në rritje. E kemi fillu me pak, e kemi fillu me 2 punëtorë, me 3 punëtorë, kena shku 25, tashi nga koha që ka ardhë, kemi ranë 17 punëtorë. Këto jenë gra dhe vajza treja. Kemi bërë dhe kurse profesionale me vajza treja, që sët i din të pakten për mos të harrojnë.